Nga mbrëmja e dishme, pala greke ka hapur kufirin në Kapshtic, por ka shtrënguar masat për lëvizje në zonën Schengen. Kjo ka ardhur pas një takimi të kryer mes palëve shqiptare dhe asaj greke, takim që është kryer me kërkesë të palës greke me qëllim shtrëngimin e masave të lëvizjes. Burime zyrtare pranë drejtorisë vendore të kufirit dhe migracionit bëjnë të ditur se dhe autoritetet tona kanë kohë që në zbatim të një urdhri të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit kanë rritur kontrollet në kufi. Kjo për të ulur numrin e azil kërkuesve në vendet e bashkimit europian. Nga dita e djeshme dhe pala greke ka bërë me dije se nuk do të lejoj as një shtetas shqiptar të hyjë në vendin fshinj nëse nuk plotson qoftë edhe një nga kërkesat e lëvizjes së lirë në zonën Schengen. Mund të themi se vetëm në 24 orë të fundit, nga vendi hyjë në drejtim të Greqisë kanë kaluar 6.350 shtetas shqiptar me 2.470 mjete.